Përshëndetje, shumë mirë që bëu që ke filluar me ushtrim. Unë jam këtu për të treguar pajisjet më të mira të fitnessit nga Top Shop. Vetëm 10 minuta në ditë me Vibro Shaper është e mjaftueshme të kemi terapi efikase. Në këtë pozitave që përmëshimi mua, do të me fillu, arsyeja se është ecje e shpejt, e duhet të në këtë pozit një nëzim muskë, 30 sekunda, apo një minut. Muskët do të zakonisht në nëzim për shkatë mësë mëra dyrë të dendrime. Në kram mund të gjeni dhe më po shpecije, ku kjo e po shpecije në premje dhe të nërë të nërë, ju e përcaktoni sa të tëre, pas taj shkojnë në pozitën e dyrë, e ka një vibrim pak më të madh. Kjo është vrapim. Ta shkojmë shkollën e tretë. Kjo është, na e thojmë sprint. Është sikur me vrapu shumë shpejt. Kjo komplet e ka programin edhe 10 minuta. E këto 10 minuta do shmi pasin shpejt. Kjo është ushtrim vetëm i këmbëve edhe i vitrave. Që kjo pozit është e barkur. A dhe e muskë i më pasim, kam shumë presion të madhë nga barkur. Të hargjëm shumë kalorin. E këtë e shaj ato me praktiku një minut. Kjo është për hamstringu e dik celulitin. Kjo pozit e më këmbët edhe vitë. Kombinimi dhe përshepër me ushtrime, perfect. Unë dhe kaloris, kardio, forcim. Dy atë një poskesht, e treta shkallë në rëcim, mundja peshës në rëmbar, rëcimit. Që së rëtë më rëmbar me post dhe gjithë në shpirë. Jatë dhe, dhe së në që jatë dhe. Unë e krypta dhe të minutë shqipon, dhe se që ti me bua dhe te, të njëtë në gjasë jonë.